Përshëndetje, unë jam Alma dhe sot dua t'ju përshëndes ditën botërore të librit me një fragment nga libri 50 gratë më me ndikim të epokës sonë. Simone de Beauvoir. Çfarë do të thotë të jesh grua? Përgjigja e cila u shndrua në britmen e luftës së feminizmit anëmban botës u përmbledh nga Simone de Beauvoir në një fjali: grua nuk lind, por bëhesh.